ne si Aleancë për Shqiptarët, si parti opozitare, vetëm në mundësi për të ndihmuar zgjidhjen e këtij problemi është presioni publik që i bëjmë pushtetit që sa më shpejt të hapet ky vendkalim kufitar. Alianca për Shqiptarët, sot nga këtu, i bën thirrje qeverisë dhe institucioneve kompetente që nëse deri më 28 nëntor nuk hapet via vendkalimi kufitar Bellanos-Stančić, atëherë ne do të organizojmë një marsh protestues të quajtur marshi Bellanos-Stančić. Nuk është ky i vetmi vendkalim kufitar problematik për pjesën e rajonit të Likovës dhe Kumanovës. Gjithashtu është një vendkalim tjetër që është Lojan-Miratoc,